Sërish në transmetim të drejt për drejt në ditarin e orës 19 këtu në A2 CNN, bashk do të flasim ndërkohë për protestën e studentëve. Ngujimi i studentëve dhe bllokimi i auditorëve ka paralizuar mësimin në Fakultetin e Drejtësisë. Studentët e ndarë në dy grupe kanë nisur mbledhjen e firmave për të mbështetur bojkotin ose mësimin. Ndërkohë, dekani i Fakultetit Artan Hoxha në një intervistë për A2 CNN u bën thirrje studentëve të lirojnë ambientet dhe të kthehen mësimit. Bojkoti mësimit në Fakultetin e Drejtësisë për çan studentët, të ngujuarit të cilët prej ditësh kanë bllokuar hyrjet e fakultetit, kundërshtojnë rifillimin e mësimit. Fakulteti i Drejtësisë ka vendosur një bojkot të shpafat dhe ngujimi është shpafat deri në plotësimin e 8 pikave që kemi 8 pikave që kemi kërkuar kryeministrit dhe qeverisë. Ndërsa të tjerë studentë kanë nisur mbledhjen e firmave dhe hartimin e një peticioni ku kërkojnë të jepet fund bojkotit në Fakultetin e Drejtësisë. Unë nuk jam për ngujim, pasi nuk jam për bllokimin e ambienteve të shkollës dhe nuk jam për cënimin e të drejtave të tjerëve për të kryer proces mësimor të rregullt. Por unë jam pro 8 kërkesave dhe do jem gjithmonë pro 8 kërkesave, pasi jam studente vetë. Kërkojmë virshmërinë e procesit të rregullt mësimor sepse rrezikojmë shumë. Dekani i Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha gjatë një interviste për A2 News u ka bërë thirrje studentëve të kthehen mësimit. Personeli akademik i Universitetit të Tiranës e kam përshëndetur protestën e studentëve, e kam mbështetur protestën e studentëve, por nga ana tjetër, ju ka kërkuar studentëve që të bëjnë të mundur realizimin e programit mësimor, sepse çdo ditë që shkon e bën më të pamundur ose e bën shumë të vështirë mundësinë e këtij realizimi. Sa i përket akuzave të Partisë Demokratike se dekani po u bën presion studentëve për të lënë protestën, kreu i fakultetit tha se mbështet kauzën e tyre, por jo bllokimin e auditoreve. Dekanati i Fakultetit Drejtësisë që në datën 10 ka marrë një vendim ku ka plotësuar kërkesat e studentëve ose ka marrë angazhimin për plotësimin e kërkesave dhe në kuadrin e zhvillimit të protestës së tyre ne kemi biseduar me ta me qëllim që ata mund të mbajnë një pjesë të ambienteve që nuk dëmtojnë as procesi mësimor dhe as shërbimet që fakulteti duhet t'i japi për studentët e tjerë. Ndryshe nga shkollat e tjera të larta, në Fakultetin e Drejtësisë ngujimi ka paralizuar tërësisht procesin mësimor. Ndërkohë dekanati ka vendosur shtyrjen e vitit akademik deri në fund të gushtit dhe zmëncimin e orëve të humbura edhe gjatë ditëve të fundjavës.